që se jemi afër një dialogu për reformën drejtësi. Spari, dua që edhe njëherë të ripërsëris përpara opinionit publik një sjellje tërësisht papranueshme të Partisë Demokratike ndaj kuvendit Shqipërisë dhe ndaj foltore së shenjtë kuvendit. Është papranueshme dhuna e minorancës ndaj fjalës lirë në kuvendin e Shqipërisë. Ata që përbetohen për fjalën e lirë nuk lën deputetët të flasin në foltore në kuvendin e Shqipërisë. Sigurisht që sot kishin një hall të madh. Halli tyre ishte dhe u pa mungesa në seancë e Gendi Strazimirit dhe çështja penale që lidhet me të për veprën penale të armbajtjes pa leje dhe të mbajtjes me vete në tubime publike, janë dy nene të cilat sigurisht e fajsojnë deputetin, dhe shqiptarët kuptojnë se kush është më të vërtet për të bërë shtet, për të respektuar ligjin, dhe kush janë ata që respektin dhe shtetit, respektin dhe ligjit e kanë vetëm fjalë. Kjo është pjesa e parë. Për sa i përket pjesës tjetër, që është një çështje shumë rëndësishme. Dje, kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë, Edi Rama, ka bërë një ftesë publike për të ngritur në një format të ngjashëm me atë të dialogut nivelit lart komunikimin ndërmjet majorancës dhe opozitës. Ftesat publike shumicës, disa herë më përpara nga lideri i opozitës. Shumicës dhe pakicës dhe për të rikonfirmuar atë që ne jemi për vepra dhe jo për fjalë, sot kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama zyrtarisht i ka nisur një letër publike kryetarit de facto apo de jure, siç e quheni ju, të Shqupit, zotit Basha, ku i drejtohet për të institucionalizuar pra një dialog për çështje e rëndësishme të reformës në drejtësi. A duhet të vitë zoti Iran në Shqipëri, zoti Balla, për të ulur në këtë tres dialogu? E rëndësishme është që këtu duhet bërë dallimi se kush është për vepra dhe kush është për fjalë. Ne jemi njerëz që duam që në këtë vend funksionojnë institucionet, na vjen shumë keq që bllokohet kuvendi i Shqipërisë në mënyrë brutale, na vjen shumë keq që dhunohen punonjësit e policisë shtetit nga deputet të veshur me mandat politik nga Partia Demokratike, na vjen shumë keq që shkelet ligji i dekriminalizimit nga Partia Demokratike në rastin e Gendi Strazimirit, na vjen shumë keq që shkelet kodi penal, i bëjmë thirrje institucionit prokurorisë përgjithshme që në rastin e Strazimiri të mos vonojë përgjigjen ndaj institucionit të policisë shtetit, por ndërkohë agenda e rëndësishme e integrimit evropian të Shqipërisë, agenda e rëndësishme e reformës drejtësi duhet shkoj për para. Ky ishte edhe mesajji që dha dje edhe komisioneri Han, por ky ishte edhe mesajji i cili u përkthye sot në një ftesë dhe në një letër publike drejtuar Lulzim Bashës për ta ngritur nivelin e dialogut në një nivel të ngjashëm me atë të dialogut nivelit lartë që zhvillohet sa herë që është edhe komisioneri këtu, por e rëndësishme është që kësa radhët kemi dialog pa ndërmjetësinë e një ndërkombëtari apo të disa ndërkombëtarëve për të folur realisht për nevojën që ka Shqipëria për reformën e drejtësi. Sjellja e kësaj opozite, sjellja e kësaj opozite në kuvendin e Shqipërisë na bën të kuptojmë që ka një hezitim, do të thosha sot, nga ana e Partisë Demokratike për t'ju përgjigjur pozitivisht. Ndërkohë që siç e mbani mend, përsëri kanë qenë ata që e kanë kërkuar dialogun për këtë çështje, sot kur u vjen ftesa për dialog, ende nuk ka një përgjigje. Faleminderit.